Ko një sasi prej 30 kg lëndë narkotike e llojit cannabis sativa është sekuestruar pas një operacioni blitz realizuar nga ana e drejtorisë së forcës së posaçme operacionale pranë policisë së shtetit, ndërsa kanë rënë në pranga 7 persona. Sasia e drogës u sekuestrua në afërsitë të Milotit, ndërsa të arrestuarit janë shtetasit Altin Etonin Kalthi nga Kurbini, si dhe Agustin Makru Etonin Ruçi nga Mirdita, ndërsa emrat e tre të tjerëve nuk bëhen ende të ditur. Bashkë me lëndë narkotike, atyre ju janë sekuestruar edhe dy makinat, me të cilat e transportonin drogën, teksa një raport sjell edhe pamje të këtij operacioni.